Në një lidhje Skype në emisionin kjo javë me Enisida Tufën, mjeku i njohur kardiolog Sabit Brokaj ndahu gjatë bisedës eksperiencën e tij, kryesisht atë të vitit 1972, pas një epidemie që goditi vendin, ndërsa ai shërbente si mjek në Shijak. Kam qenë mjek afërsisht 2 vjet në Shijak dhe kam pat një epidemi. Po ndërkat që shkoja dhe në reanimacionin kardio të spitalit pushtarak, reanimacionin i përgjithshëm, jo vetëm kardiovaskular. Në asistencën time kam vdekur 4 djemë të ri. Asnjë rast nuk e harroj nga ato. Dhe sindromi ishte po ky që përshkruhet. Detres respirator, që thimi ne, do më thënë, pa. Dëmtim i rënd i funksionit respirator. Të katër rastet kishin, si thua, këtë kuadër klinik dhe këtë pasoj nga kjo patologji. Janë raste që realisht nuk harrohen nga një mjek që ka asistuar. I kuptoj në këtë aspektin, ndjej shumë kolegët që shërbejnë aktualisht në spitalin infektiv. Brokaj, ndër të tjera, komentoi edhe pozicionin e kryeministrit Rama në përballimin e krizës nga COVID-19, si edhe qëndrimin që po mban kreu i opozitës në këtë çështje. Qëndrimi i tij ka qenë absolutisht korrekt, do të thosh unë. E domosdoshme është që të flasësh aq shpejt, shpesh dhe me zotë lartë, të marrësh cilën do mas për të ruajtur, shpëtuar jetën e njerëzve. Kur bëhet fjalë për ballë jetës, nuk diskutohet sa herë del në televizor dhe sa herë ngrozorin. Rëndësi ka masat dhe argumentat që paraqet. Se më drejtën, është një nga periudat që më ka pëlqyer kryetari i opozitës. Natyrisht, jo të gjithë, i kam ndjekur pojimet e tyre, në përvojën që kam unë, edukoj që kjo është luftë. Pra, në një gjendje të tillë, po bashkohet bota bashkë. Si të mos bashkohet brenda vendit, mos bashkohen forcat politike. Si mjek kardiolog, Brokaj u shpreh se koronavirusi është një rrezik potencial për ata që vuajnë nga sëmundje të zemrës, pasi, siç u shpreh ai, është një virus shkatërrues për qelizat muskulare të saj.